Izraeli ka thirrur rreth 300.000 ushtar rezervist nën armë si përgjigje ndaj sulmit të beft të militantëve të Hamasit. Njoftoi të hëna një zëdhënës i ushtrisë së Izraelit. Ushtria e përshkroi këtë thirrje si më të madhe në historinë e Izraelit për një kohë kaq të shkurtër. Hamasi, i cili kontrollon rripin e Gazës, nisi një sulm të papritur ndaj Izraelit të shtunën. Izraeli thotë se më shumë se 700 njerëz janë vrarë dhe 100 të tjerë janë rrëmbyer nga Hamasi në Gazë, më shumë se 400 njerëz janë vrarë pas bombardimeve aerore akmarrëse nga Izraeli. Sipas zyrtarëve palestinez, ka shqetësime të mëdha për fatin e më shumë se 100 izraelitëve të cilët u rrëmbyen dhe u dërguan në rripin e Gazës. Izraeli shpalli zyrtarisht gjendën e luftës të dielën dhe i dha ushtrisë drejtën e jeshile për hapa të mëdhenj ushtarak për t'u akmarrë ndaj Hamasit për sulmin befasues të së shtunës. Portat izraelite thanë se kanë sulmuar më shumë se 1000 shënjestra brenda rripit të Gazës së gjatë natës mes 8 dhe 9 tetorit. Izraeli ka një histori të gjatë rrëmirësie me Hamasin, ata kanë luftuar përballë njëri tjetrit në Gazë 4 herë dhe kreu shumë operacione të tjera duke shkaktuar qindra viktima palestineze.